Karvanët e ikurish kalojnë ure në qytezin Obrenovac. Aty thonë se në anën e kundër gjithçka e ka marrë ujë dhe ata që shpëtojnë nuk e dinë se ku do të shkojnë. Ndihma dërgohen në zonat e ndryshme ku nuk arrin të evakuohen qytetarët më njëherë, ndërsa njerëzit kanë ikur me aq sa kanë mundur të marrin. Gjendja e jashtëzakonshme në Serbi dhe në Bosnjë ka shkaktuar shumë dëme në shumë qytete të cilat janë bllokuar nga vërshimet kur lumenj për shkak të tërëshurave të dendura morën gjithçka para vetes. Autoritetet serbe kanë njoftuar se ende mund të jetë rrezik dhe uji është futur deri në katet e larta në shumë godina. Njerëzit fillimisht nuk kanë besuar se mund të ndodhte një gjë e tillë. Nata ka qenë të mërshme, kemi parë se si futet ujë me shpejtësi në pjesët e poshme të shtëpisë dhe nuk kemi pasur kohë për asgjë. Është të mërshme, gjithçka që kemi krijuar gjatë tërë jetës ka humbur, ndërkohë kam ngelur dhe pa punë. Ky është një tmerr. Vërshimet ishin të ashpra sa që nuk mjaftonin vetëm autoritetet lokale, kanë ardhur ndihma nga vende të ndryshme dhe dëmet pritet të jenë maramendëse. Ata që kanë punuar në evakuim thonë se kanë parë tmerr. Kjo është një katraur për Serbin, nuk e di si ta përshkruaj. Pasoja do të jenë të tmerrshme, po mundohemi të shpëtojmë njerëzit. Shumë njerëz janë nisur në përstrehimore kolektive dhe gjithçka për ta fillon nga zeroja. Gjendja në Obrenovc që bëtë qendra e vërshimeve në Serbi, ngjanë me ato në përfilma apo gjendje lufte. Me gjitha të, mirat qytetar janë evakuar nga ky vend dhe mirat të tjerë janë duke pritur për të evakuar në qendrat e strehimit dhe në qendrat e sigurta. 7 persona kanë vdekur në Bosnje dhe janë gjetur kufoma edhe në këtë vend. Me gjitha të, autoritetet serbe refuzojnë të thonë se sa është numri i tyre. Idro Seferi, Top Channel. Obrenovac.